Në Kosovën e pas luftës së dytë botërore, pushteti sërb në vazhdimësi ushtronte dhunë dhe terror ndaj shqiptarëve. Në vitet e 80-ta, dhuna dhe presionet u bën të padurueshme. Purgosjet politike, diskriminimi, vrasjet dhe përndjekja e atyre që kërkonin të drejtat njerëzore sa vinin e shtoheshin. Të përballur me këtë terror, në vitin 81, studentët organizuan protesta gjithpopullore kundër regjimit. Edhe këtyre protestave, regjimi i u kundërpërgjigj me dhunë të paparë. Vrasjet, burgosjet politike, terrori i regjimit sërb, ushtuan edhe më shumë, por edhe bindja e shqiptarve për organizim më serios për t'ju kundërvën pushtetit. Në vitin 89, populli sërish u ngrit në protesta masive, por reagimi i regjimit ishte edhe më i egër. Të rinj shqiptar të rritur në ambient ku në vend të përrallave fëmijërore dëgjonin tregime vuajtjesh, burgosjesh e vrasjesh të shqiptarve, por edhe histori kreshnikësh e të rimës shqiptar, tashmë e kishin të qartë se ky regjim nuk ka të ndalur pa u përgjigjë me të njëjtën mënyrë. Si të gjithë të rinj shqiptar, këto ngjarje dhe zhvillime i vërenin edhe Zahir Pajaziti, Hakif Zeynullahu dhe Edmond Hoxha. Zahir Pajaziti u lind në një familje bujare në fshatin Turiqic të Llapit në 1 nëntor të vitit 1962. Ishte fëmiu i 5 i prindrëve, Qerim Pajaziti dhe Fatime Pajaziti. Zahiri është rrit në odat e traditës shqiptare, ku pikrisht aty fillon edukimi i tij patriotik dhe atë dashuria për vendin e vet. Zahiri që në fëmijëri u rrit me frymat zetare nga baba i ti. Shkollën fillore kreu në fshatin e ti, kurse të mesmen, shkollën e policis, e regjistroj në vitin 1976 në Vushtri, ku mbaroj 2 vite. Nga aty e përjashtuan për shkak të përcaktimit të ti komtar. Pasi që kreu shkollën e mesme në Orlan, Zahiri në vitin 1981 fillon ndjekin e mësimeve në fakultetin filologjik të Universitetit të Prishtinës, drejtimin e gjuhës angleze. Po në këtë vit, a i vijon shërbimin ushtarak për 12 muaj dhe në vitin 1985 e vazhdonate dhe për 3 muaj në Beograd. Hakif Zeynullahu lind më 22 qershor të vitit 1962 në fshatin Ladovc të Podujevës. Shkollën fillore kreu në Ladovc, ndërsa shkollën e mesme në Podujev. U regjistrua në Fakultetin e Shkencave Natyrore Matematikore në Universitetin e Prishtinës. Në portretin e Hakif Zeynullahut mund të dallosh fare lehtësisht se i ka diçka të përbashkët me Zahir Pajazitin. Normalisht, ata janë një pedaj. Nga sytë e Hakif Zeynullahut burojnë mirësia dhe qetësia që të bën të ndjehesh gjithnjë i sigurt, edhe nëse ati do t'i duhej të sakrifikoj jetën e ti. Edmond Hoxha u lind më 10 tetor të vitit 1975 në Junik, nga baba Hysniu dhe nëna Nuria. Si vla pas 7 motrave ishte gëzim shumë i madhë, për lindjen e ti u gëzu edhe farefise edhe gjithë kush. Në vitin 1994 u bë student në Fakultetin Juridik në Universitetin e Prishtinës, fjalë pak, por i vendosur. Fillim viteve 90-ta ishte paraqit nevoja e organizimeve të mirë fillta për rezistencë të armatosën në Kosovë. Si rrjedhoj e kësaj edhe ne si grupë shokës, në vitin 1992, formuam një sitin ushtarak të njohur me emrin Shqiponjat. E menduam shumë thellë dhe erdhëm në përfundim që Kosova për të ushtruar duhet me një forcë armatosë. Disa djemë nga gjithë rajonet e Kosovës shkuan në ushtrim ushtarak në Shqipëri. Mesin e tyre ka qenë edhe Zahir Pajaziti. Zahiri ka arë me një grupë nga Llapi, po në qëna grupë kanë bërë pjesë të gjitha viseve shqiptare, edhe nga Macedonia, po nga gjitha vendet e Kosovës, kanë qenë 52 vetë stërviti ushtarake në grupin e parë në Shqipëri. Zahiri ka qenë
pjesë e një grupi që ka marrë pjesë në ushtrime të cilat janë mbajtur në Feken dhe Surel të Tiranës. Po atëherë është vrejtë që në Zahirin dalojnë shumë cilësi. Vendosmeria, besimi dhe dëshira për të korë fitore. Pas përfundimeve të ushtrimeve ushtarake në Shqipëri, nga eprorët tonë, morëm detyra që pas kthimit tonë në Kosovë, të formoj bdheqet. Bisedën e parë që bëra me Zahirin, ai me një herë kërkoj nga unë për të më matur mua dhe për të parë se isha në gjendje të përmboja gjithë fjole që i dhashë rrëth asojna dhe sot duhet të bëjmë një aksion. Pregaditjet e aksioneve, kryesisht në kanë ndihmue Zahiri shumë, për arsye që ka pas një ri më të mdha për strategjit ushtarake. Në vitin 1994, Zahiri doli në prit të liqeni i Batlavës që t'i bëj atentat Sredoje Radovićit të ashtu quajturit Cipiripi nga torturat e të cilit ishin në hall i tërë rajoni i Lapit dhe Gollapit. Në këtë rast dështoi pushka, fisheku e jo dora e syri i Zahirit. Pe gjithë punve që janë kryer në atë kohë, aksionet cilat janë marrë, gjithëherë konsultimet i kemi bo në nodën e bacës Sabit. Këtë grupi Lapit asnjëse nuk ka ndodhë që sështarë në shpiteme. Se në gjdo aksion, vishën aty, e kryshën aksionin, vishën ladosën, vishën në shpiton, edhe rishën, vishën lafë gotej me gjithë. Gjithëherë fjallën kryesore ka pasë Zahiri për caqet e sulmeve të mundshme të okupatorit sërbë. Gjithçka që është planifikuar, është planifikuar në një shtëpi. Në një shtëpi që për neve në atë kohë ka qenë shtëpi shtab. Dhe kjo ishte shtëpia e Hakim Zeinullahut. Gjithçka planifikohej aty. Gjithçka nisej nga aty dhe gjithçka përfundonte aty. Shtëpia e Sabit Zeinullahut, babait të Hakifit, që nga vitin 1988 ishte bazë ushtarake ku strehuan luftëtarët e qetës së Llapit. Një ditë të nxjerë sonë prej sonëve na e thëmë sonë më larë kështu, me hrabë edhe të mushkoshat kur ra një automat, ne i thumë automat, pushka automatike, edhe disa bomë ra në tokë. I mora, i mshefa dhe bëjë gjo tuta për tyle, e i mshefa edhe kur erë nga këshëm Hakifi ka dhova që të gjithë, tha, më së prekta aty, tha, pa thash më së prekta të ranë, dhe pas ke mush, thash me atë sajnë, thash, ku me morë në sonë. Pas daljes tonë në legalitet edhe pas daljes tonë jashtë vendit, Zahiri u marrë me njerës cilët kanë qenë ilegal në Kosovë me Hakifin për shtrejimin e tyne në përmes shokve. Veprimtarie e Zahir Pajazitit është shumë planëshe. Për pos veprimtarisë ilegale, a ishte antari partisë parlamentare të Kosovës, antari këshillit për të drejtat e njeriut në Besian, kryetari në këshillit komunal për financim, antari aksionit për pajtimin e gjaqeve, gjithashtu merrej me manifestime dhe aktivitete të shumta kulturore dhe sportive. Zahiri ishte edhe humanist. Më kujtohet një rast një turnir kur ishte ideja e tij që të organizohet për arsye se një nxënës e shkollës së mesme vonte nga një sëmundje rënd. Kështu që është organizuar ai turnir dhe të gjitha thyrat që janë krijuar nga ai turnir janë dedikuar për vajzën për shërimin e saj. Un kam parë te Zahiri njeriu jo vetëm të ideve politike, por njeriu të konceptet një lufte qërimtare, strategun e një lufte qërimtare, i cili tër vetën e ti, tër personalitetin e ti, dhe tër rrethën cilin vepronte, do t'ja kushtonte
këti konceptit luftës shërimtare. Zahir Bajaziti ishte shumë i përkushtuar që të ndroj taktika, që të ndroj metoda dhe që të futemi në një formë të re të rezistencës, në rezistencë armatosur dhe ka kërkuar që mundësisht t'i afrojmë ndonjë pajisje. Ai kishte bo dy prioritetet veta të skajshme nga cilat asnjëherë nuk së brabës. E para ishte të legjitimoj vetë vetën dhe kolegët e ti para rinis, para njerëzve tashëm që po kryon në rrugë për me pru lirin. Dhe prioritetet i dytë është goditja e armikun me cilën dhe formë kovë që e letësën rrugën për me pru lirin. Filluan disa aksionet kryen, normalisht unë në moshën që kisha isha pak i ri edhe ishte një përgjësi bukur e madhe dhe për mua, Zahiri i morë përgjësit edhe para prindit tem, më thonë që po e citoj që i tha në qëfë se para unë në burg, avni ju tha s'ka me rohë dhe pa uvrone, kë s'ka mu rohë. Në periferit të qytetit të Përdjevës, në atakue në Zahir Bajazitin, më pyet a je i gatshëm që të veprojmë për këtë çështje. Unë me gjithë qef e pranovat për të bashkëpunim. Më dhëroj një revolet tipit kalt 25 edhe më tha për hajtë qoftë. Në mesin e vitit 1993 dhe fillimet e vitit 1994, në Kosovë ndodhin zhvillime të një rëndësie të veçantë. Janë fillesat e strukturave ushtarake dhe të krijimit të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Gjatë shumë takimeve që kemi pas me komandantin Zahirin, shpesh jemi konsultue edhe për shtrirje të nisive guerile nivel të Kosovës. Ne lëvizja ilegale e kohës ne kishim krijuar disa grupe të mashtrut armatosura, kurse në mbledhjen e katërt përgjithshme e cila është mbajtur në fund të korrikut të vitit 1993, ne kemi marrë vendim që ti bashkojmë të gjitha grupet armatosura që kishim gjithan dhe Kosovës dhe ti rekemi organizimit ushtarak në mënyrë që të fillojmë në formë të re të rezistencës dhe të nxitim luftën shlirëmtare. Ne kemë arrit me Alin, Ali Ahmetin, që ta bëjmë kontaktin e parë në Kosovë, në përmes Najit Hasanit, ku Najit është njohë me Novkën Abazi, duke pas do mon kontaktin me Alin, a e ka marrë edhe Novkën Abazi, kurse Zahiri ka marrë Novkën time, Ismeti, dhe në takuat e vorrezat në Prishtinë. Ishte ditë shtunë kur nga Zvicra më thiri Ismet Abdullahu dhe me porositi që të thiri Zahiri të bisedoj me të dhe del të vorrezat e Dragodonit të takuhet me një person me pseudonimin Abazi. Unë i thashë se të morten vjen Zahiri dhe erë Zahiri të morten dhe njoftova dhe dul u takue me Abazi që ma vone këmë kuptu sa ishte Najit Hasani. Në qështë vorrezeve në kohën e mbrëmjes, unë shkoj atje, ashtu si që ishim marrë vesh. Dhe në kohën e caktuar, vaj vjen dhe unë nuk e nisha me emër, po e nisha vetëm si Ismet. Është kërkuar që grupi i cili vepron të i pavarun dhe në krytë të cilit ishte Zahir Bajaziti, ti bashkoj strukturave të atë hershme të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Po ishte një takim, thuja që mund të them ishte vendimtar për të ardhmen tonë të përbashkët në organizimin tonë të shtrisë lirimtare të Kosovës.
Pas takimit e vorrezat të Dragodonit, Zahiri na informoje se tani jemi lidh me grupin e Drenicës, që dishëm që ishte një grup që vëpërën të Drenicë, dhe të premten e kishte lon një kontakt me grupin e Drenicës, që në atë grup mori pjesë Recep Selimi, Gjeladin Goshi, Sokol Bashota, edhe në Najt Hasani. Tani kontakti me Najtin dhe me shtabin e përgjithshëm, ka kriju një mundësi që të krijoj në atë kohë kriju edhe shtabi operativ, pjesët e cilit është ka qenë edhe Zahiri. Prurjet nga Llapi normalisht kanë qenë shumë domethënëse për ne, dhe vërtet sa më shpejt aq më mirë ka qenë për ne, për shkak se ne veprojmë në Prishtinë. Në atë kohë kemi bisedur me Najtin që na bashkangjitet një nga shokët tonë me anën Ismet, pa e ditur anën konkretë të tij. Kontakti par në takimin e pasos me Ismetin, këtë razaj për Ezitin, ka qenë shumë i veçantë. S'kemi mujtë mi u shmonë nga s'një herë, edhe ga dëshmëriz që ndrimi ti karakterit shumë tipik Zahirit, dhe ga dëshmëriz ti të theksuar për të qenë ne të fokusuar më shumë në veprim, se sa në ato që ka e rrëthojnë në veprim, përgatitjet, apo rrëthanë e tjera. Unë i prashtrova programet tona që i kishim, të ushtrisë lindore të Kosovës, dhe organizimin e tyne dhe pajtimin me formën e organizimit në ushtrinë lindore të Kosovës. Dhe ky u pajtu që me angazhimin e vet dhe me njerëzit që ai mund t'i përfaqësonte dhe kishte në përfaqësi, vaj të organizoi nën ushtrinë lindore të Kosovës, tash të mos ta kemi një komand, një shtab operativ dhe një veprim të vendimtar për të gjithë në nivel të Kosovës. Erdhëm në përfundim që kjo është pikrisht ajo organizata ushtarake e cila neve si një set i përgatitun për veprime specialistike ushtarake na përgjigjej plotësisht. Më 2 gusht 1996, Zahiri, komandant i shtabit operativ të UÇK-s zona operative Llapit, organizoi sulmet në stacionet e policisë sërbe në Podujev, Llapjas, Llabuç, Gallab dhe në Prishtinë, në lagjen e Muhaxherëve dhe në Kodër të Trimave. Në këtë organizim ishin ndarë në 6 grupe. Për sulmin në Podujev ishin caktuar Zahiri dhe Avni Ajeti Sokoli. Një prej aksioneve që muna me cek që ishte ma do shta ma i mirë edhe që zdo ta arroj kur, do më thonë që e kryu me Zahirin, ishte sulmi i stacionit policisë në Podujev, edhe ai Zahiri më qëndroj mrapa, faktikisht se unë mora detyren për me sulmu me bomb, ndërsa Zahiri të më mbulante me armën me automatik. Aksioni që kishte urdhëruar Zahir Pajaziti kishte pas sukses në 14 komunat vendet. Zahiri ishte vet organizatori, vet aksionisti. Hakifi ishte vet planifikusi dhe vet organizuesi veprimit deri në momentin e realizimit plot. Policët me zë në atë kohë që ishin duke vepruar në Llap vinë për ta marë Zahirin për nga kontroluar shtepit dhe nga maltretojnë në majtë të vitit 96. Ishte në atë kohë Zahiri ishte me Akifin në Shqipëri, kishin shkuar me detyrat e caktuara. Për Zahirin ishte shumë e rëndë që në emër të tij të maltretohet familja dhe ishte ardhur me qëllimin që këta policë të bëj sulm mbi ta, të azhësoj me çdo kusht, edhe nuk shkoj largë me shokët e vetë, filloj që Cipiripin ta përcjell. Shtabi qëndrori i UÇK-s hartoi planin që më 27 shtator 1996 të kryhen 2 atentate, një në Podujev dhe tjetri në Runik të Drenicës. Zahiri vendosi që atentatin ndaj Cipiripit ta kryhen te vetë. Zahiri, Hakifi me shokë,
të nditën e kam pritë Cipripin në ditë qytet, derin mromje, edhe nuk e kanë gjithë. Unë të shëtit, rasisht e posh një kafeq. Edhe ka ora dikun mas dhe dhe shkova në banes. E posh Zahirin edhe i thash, a ja falë soda? Jo, tha nuk ja falë, më tha po nuk na erdhë. Thash ish filan kafiqin, tha më zbaj gore. Thash jo thash, ata të ish, tha apo më qënë, thash po të qëj. I ka morë orënt, dy bu me në gjep, kalashnikovi, nërma revolje, edhe jena shku me makinë deri të spitali. Betën 14 plumba, por Cipiripi edhe këtë herë shpëtoj, mirë po mbeti në karrocë për tërë jetën. Ky atentat pati jehon të madhe në tërë territorin e Kosovës. Na zakonisht meshëm pjesë ka dë pjesëtorë në Sulëm, në stacion. Mediat serbe delshin, policia me komunikata që kanë marrë pjesë për mi 20 persona në Sulëm. Organizimin e gjitha punëve, jo veç nivel të lapit, për nivel rajoneve tjera, e ka bo Zahiri bashkë me Hakifin. Në momentin kër na tjert, pjestar tjert, nuk kemi ditur se ku është Zahiri, Hakifi e ka diti, vetëmi njëri, në lap, në gëllak, që ka dit vendodhe në Zahiri të ka qenë Hakifi. Gjdo gjohë që ka qenë interes për organizimin atëhershëm, ne ka për cilë në përmes Hakif Zenullahut, i cili ka qenë pa dyshim krahu i djathtë i tij nëse mund ta quaj ashtu. Zahirin e njihen nga gjitha regionet, sepse kombati i shkelte sin Prizren, sin Qelan, sin Mitrovic, njësaj. Që lidhet dhe komunikimi i Zahirit gjithmonë ka qenë një drejt për drejt me Luanin, Luana Radinajn dhe me shkëmbëzenin ton. Zahiri ishte në rajonin ton, gjatë asaj natë ai ka vazhduar rrugën në Junik të Edmond Hoxha dhe në rreth keqe të Plaku që e quhnim në atë kohë. Rrugtimi i Edit në vitet 92-96 ishte shumë i shpesht Shqipëri-Kosovë. Kështu që shtëpin që e keshim në Durrës dhe në Junik u bo pik transite për grumbullimin e materialeve dhe të personaliteteve. Edmondin e kom njoftë më herët, sepse më ka kriju kushte lidhjet e mija që kom pasur me familjen e tyre, veçanërisht me Gjavitin, dhe kontaktet i kemi pas mbajtur në Shqipëri. Përveç që angazhimit e ti cilin ma ka treguar me Zahirin dhe njohjes e ti me te, ai ka luajtur një rol të veçantë në transportimin e mjeteve nga Shqipëria në Kosovë. Edmond Hoxhën e kam takuar një herë në Shqipëri, bashkë me vllajnë e tij Gjavitin, me Jashar Saliun, Bardhul Mamutin dhe disa shokë të tjerë që kemi qëlluar aty. Edmondi ishte djalë i ri dhe shumë i shkallë, shumë korpulent dhe shumë i përkushtuar që të futet në luftë. Andër e ka pas të regjistroj Akademinë Shtarake, po përgatitëm të ke për Akademinë Shtarake. Në kohën kur Miloševiqi solli në mënyrë strategjike serbët e krainës për rikolonizimin e Kosovës, në mesin e tyre kishte edhe shumë kriminal të rregjur.
një numër i madh i kolonëve ishin vendosur edhe në komunën e Podujevës. Zahiri planifikoi që të shkaktoi frikë kolonëve serb që të mos qëndrojnë në Kosovë. Ne të tregojmë se Ushtria Qendrore e Kosovës është një organizatë çlirimtare, është një organizatë që merr vendime dhe është një organizatë që është e gatshme të luftojë për çlirimin e Kosovës. Më 27 tetor 1996, Zahiri bashkë me Ilir Konushecin kareu një tjetër atentat në fshatin Surkish, ku mbetën të vrarë inspektori i Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, Miloš Nikolić dhe Dragan Rakić. Zahiri ka qenë një prej atyre vullnetarëve kur jemi plaguar në gusht, me 28 gusht të vitit 1996, në një aksion në që kemi ndërmarë celula e UÇK-s e zonës e PS, ku në një stacion i famkes policor të pushtusit serb, dhe ka qenë pikërisht Zahiri që ka shprehë gatishmëri që të me shpije në shërim në Shqipëri. Kështu që kemi ardhur te plaku i Shishmonit. Ku i kemi qenë, den kufi, tha plak, tha tokovani për shtatshëm edhe shumë afër po mduket. Si mësume dalë në përbjesh dragashit e të prezërin të anajna, e kem u thua ka dy dit deri si e ma frutu kufini. Prej atjeshit ma kalon e enin plaku Zahiri, edhe prej atjeshit ka vazhduhe ardhja e përcjelja e UÇK-s marmatim e me kual. Ajo pikë pasaj të cilën ne kalon Zahiri ka qenë pika o ka qenë baza jetike për UÇK-n. Në kohën kur Zahir Pajaziti shkoi për ta dërguar Qerim Kelmendin për shërim në Shqipëri, Hakif Zeynullahu, Ilir Konusheci, Edmond Hoxha kryen atentatin ndaj Radivoje Papuviçit, rektori dhunshëm i Universitetit të Prishtinës, i cili përjashtoi studentët shqiptar nga objektet e tyre dhe ishte armik i përbetuar i popullit shqiptar. E takova krejt rastësisht tek xhamia që është në qendër të Prishtinës të Ullkryqi, kuvendit Kosovës. Pasi folëm më përshëndetëm, po i them Zahir, nuk duhet që ti kështu në përqendër të Prishtinës. Ti e di kush je dhe do të truhesh. Mund të zihesh i gjallë. Ai po thot gjysëm i buzëqeshur, por shumë i vendosur, tha, jo, tha, nuk zihem i gjallë, tha. Me Zahirin jam takuar me 28 janar 97 në banesën e tij në Topane. Në ora 10 dikon Ilir Konushevci, mërgimi, ka ardhë, ka ndalë të armatosur, janë këthyë dikon në ora 1. Kur kanë ardhë, në kanë thonë mua dhe djallit mi Gjizgjavitit që ju sa të dëni rini këtu, po një duat ju them, në qovë se policia vinë dhe në rrëthojnë këtu, e më kërkojnë muë, Zahiri nuk bjen i gjallë në dorë, po jo matë një punë të juve. Forcat në të kohë që po përjetan në goditjet në loa nga Udhëheqësi Ushtrisë Qendrore të Kosovës, me gjithë ne që ishim afërti, kishin konsoliduar një plan operativ të asaj kohë, ku burgasën mishtë matë mirë të Zahir Pajazitit. Veti ka qenë shumë i shqetësum, dhe më thonë ka ndryshu disponimi ti shumë, mas të madhe. Vike ko pas kohë të unë se ishim afer me banesë dhe e pyta, pse je ka që i shqetësum, a nuk po e din që po burgosën të rritë. Më 28 janar të vitit 1997, arestohet Najt Hasani, koordinatori kryesor i Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës. U takuam në një lokal në qytet të Podujevës dhe në njoftoj që disa shok të organizatës i kanë arrestue dhe janë të marrë fushat më gjërë për arrestime policia sërbe asaj kohë që ishe i saluam në Kosovë dhe prej neve kërkaj që të ndërpresim të gjitha aktivitetet deri sa stabilizohet gjendja. Edi në takova me 29 janar, ishte me një shok.
Më bëri shumë përshtypje pse ai shok më i vjetër i Edit dhe e pyeta, kush është ky? Nuk më tregoi. Një shok tha. Më 30 janar 1997, 2 ditë pas arrestimit të Naitit, u takuan Gjeladin Gashi, Sokol Bashota dhe Bistin Zogaj dhe vendosën që të ndrojnë metodën e punës dhe të informojnë Zahir Pajazitin dhe Recep Selimin për arrestimin e Naitit. Sokol Bashota u caktua që ta njoftoj Recep Selimin, dërsa Bistin Zogaj Zahirin. Në 10-15 minuta ka thirë një telefonatë, ka morë në telefonin e shpisë, e banesës. Dhe ka njoftuar që do të takosh me një person në stacionin e autobusave. Ka ardha kjo Zeynullahu dhe u shkua fillimisht te banesa ku ka menduar se do ta gjejë Zahirin. Dhe momenti kur se ka taku aty, e ka dit vene ku ne mund t'jem. Dhe ka orë nga ora ne, derin 3:15 kemi qëndrua zbashku në po atë lokal. U bo ora për me vazhdu e ullëtimin. Zahiri ka thonë i lerë dhe shajep të du të treni në Prishtinë. Për arsye që na do t'krymë punë, do t'kthejmë ka Milosheva t'heshme dhe do t'kthejmë për lapë. Po atë ditë, do thot me 31 janar, jemi takuar në ora 16 në stacionin e autobusave dhe jemi takuar në mesin në brendit të stacionit të autobusave dhe Zahir Pajazit 2-3 hapa pa i ofruar ka filluar të ecë nga dalja e prapme e stacionit të autobusave ku kemi zhvilluar një bisedë rreth 5 minuta. Ajo bisedë ka qenë biseda të cilën e kishim bërë në telefon, por kuptuar, tash ishte pa metaforë, ku i tregova Zahirës se Naiti është arrestuar, dhe në atë moment Zahiri ka ecë në drejtim të Orbiliqit apo Urës që është prapa stacionit të autobusit, kurse në përmes stacionit të autobusit kam ndarë në rrugën kryesore për të shkuar në spitalin që mosisht të hyjë drejt edhe Naiti për ta kuptuar gjendjen e tij. Dhe posa kam ndarë në rrugën kryesore, inspektorët serb më kanë arrestuar. Kishte kaluar ora 16:15 minuta. Ata e kishin vërejtur se po ndiqeshin. Qendra për informim e Kosovës në bazë të dëshmitarve njofton se 2 nga 3 të vrarit janë Hakif Zeynullahu, 34 vjeç, nga fshati Vladovci Potijeves dhe Zahir Pajazitit dhe primtari partisë parlamentare nga fshati Turiqici po kësaj komune. Njoftohet se policët të cilët i kishin sjell të vrarët në spitalin e Prishtinës kishin pohuar vetë se ata ishin vrarë nga policia. Rrethanat në cilat janë vrarë tre shqiptarët ende nuk dihen dhe policia e spitalit nuk kanë dhënë asnjë njoftim. Mirë po dëshmitarët pohojnë vetëm për të shtënat shumëta dhe për bllokimin e vendit ngjarjes nga policia deri ka mesnata e ditës së djeshme. Adrian Krasniqi, bashkëluftëtari i Zahirit, në një letër dërguar vëllaut të tij Ilirit në Gjermani, shkruan: U vra Zahiri, u dhejtë si shtabit qëndror të UÇK-s, trimi i paepur dhe atentatori numër 1 në Kosovë, ka qenë trim e shkuar trimit dhe trimërit e tij një ditë do të dalin sheshazi. Zahir Pajaziti i vran dhe Hakif Zeynullahu. Mirë po, vëllain tim, jedin nuk e kanë përmend, i treti kanë thoni pa identifikum. Burri më njëherë ka reagu që kjo është Edi. Ishte dita ma e rand për ushtrinë qëlimtarë të Kosovës dhe në veçanti për se cilin pjestar të zonës operative të lopit. Ka qenë një humbje madhe për gjithë të qëlkënë dhe për gjithë të Kosovën. Në ka shkaktua një dëmë të madhe kjo e rom Do të është një kohë për më reorganizu prapë. Dikon në mjesën e të nesëmen, ka vllavi Hakifit të lokali i Lirë dhe na ka njoftuar për vrasjen e Zahirit dhe Hakifit. Dhe në moment kur na ka lajmëruar, ne jemi kanë të obliguar dhe detyruar
të njoftojmë shokët e tjerë që ishin nëpër rajone ndryshme të Llapit dhe të Gollakut. Kur dulën, domethënë, nëpër gazeta në shtyp fotografia e Zahirit u binda që ai ishte Zahir Pajaziti që nuk njoftoi edhe ditë me të. Erdhi Erçikës Kadria në lemrë që vrova dhe ndërkohë tha, a keni diçka me largu për këtu se unë kam mënuar që jeni të rrethkuam. Kjo për neve ka qenë goditje tepër e rëndë. Jo vetëm pse vëmbja ka qenë e madhe, por në të njëjtën kohë kjo goditje ka ndikuar që të ketë një rënje. Qoftë në zonë, qoftë në nivel të Kosovës, të aktivizimit ose të aksioneve cilat janë bërë pa problem në bazë të vendimeve që janë marrë. Ka qenë humbje vërtet e pazëvendësueshme, humbje Zahir Pajazitit, po ashtu Akifit dhe Edmundit, por si dhe qoftë lufta vazhdoi, si qëllim edhe i Zahirit, si qëllim edhe Akifit dhe Edmundit, dhe lufta vazhdoi nga gjithë bashkëluftarët e tij deri në përfundimin e luftës. Ishte padyshim goditja më e rëndë se lula të ushtrisin të atë Kosovës, e di se dikun këtë gjatë ushtrisin të atë Kosovës ka qenë e hetë detyrume të heshtë, nga se shumë njerës të organizuar në atë kohë, u detyruen të praktisin venë në dalën qofë Shqipëni qofë në përëndje. Bodhë fort jëmë konë pëmërzit. Thashë s'pas kanë pas asë në shëqë. Kërë morë aksioni mas 6 muajve, 7-ve, një aksioni parë të një në Kosovë, që atëherë pak jëmë forcu, thash, ku ka metë dikush. Ma 31 janar 1997 ishte trokitja për luft të hapër për liri. Dhimbja për rënjën e Zahir Pajazitit, Akif Zeinullahut dhe Edmond Hoxhës, edhe pse tronditi ushtrinë shlimimtare të Kosovës një kohë, shumë shpejt u shëndrua në motiv më tepër për të vazhduar në mënyrë edhe më masive rrugën e luftës për çlirim. Duke nderuar të gjithë burrat dhe gratë që bënë sakrificat e mëdha për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për Kosovën. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Edhe si mërzitje e di për shkap ka shku, së shku për shviteme, për shku për popull, për vatanë, e la di i pasin ata tretë, se në rao. Zahir Pajaziti ka qenë njëri nga komandantët më të fuqishëm, më të njohur, një prej organizatorëve, më të spikatur, dhe prej njerëzve më operus, drejt për drejt, në angazhimet e ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë një nga udhëhecësit, kryesorë, të saj. Unë personalisht kom pa dy personalitetet shura të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Këta kanë qenë Zahir Pajaziti dhe Akif Zeinullahu. Virtytët cilët i tregoj Zahiri, që nga takimi i parë, angazhimi i ti, pamja ti, vendosmëria ti, guximi i ti, ishin një nga themelët e një ndërtimit fuqishëm. Zahiri nuk e ka bashkan gjithu qëkës. Po Zahir ka qenë vetë u qykoja. Ka qenë knasi të punohet,
por edhe përgjegjësi e madhe me komandant Zahir Pajazitin. Prandaj emri Zahir Pajazitit i jep një fuqi, i jep një madhështi lirisë dhe pavarësisë së Kosovës. Nëse një rrugë ndiqet nga disa breza, kjo do të thotë se ajo rrugë jo vetëm është hapur, por edhe është shtruar. Duhet vetëm të ecësh në të dhe të bësh pak më tej se ata që shkuan. Dhe tjetri në runik të Drenicës, Zahiri vendosi që atentatin ndaj Cipiripit ta kryen te vetë. Zahiri, Hakifi me shok, të nditen e kanë prit Cipiripin në ditë qytet, derin mromje, edhe nuk e kanë gjithë. Unë e të shëtit, rasisht e posh një kafeq, edhe ka ora dikun mas dhe dhe shkova në banes, e posh Zahirin, edhe i thash, a ja falë soda? Jo, tha nuk ja falë, më tha, po nuk na erdhë. Thash, ish filan kafiqin, tha, më zbaj gore. Thash, jo, thash, ata të ish, tha, apo më qënë, thash, po të qëj. I ka morë orënt, dy bu me në gjep, Kalashnikovi, nërë marë revolje, edhe e jena shku me makinë deri të spitali. Betën 14 plumba, por Cipiripi edhe këtë herë shpëtoi, mirë po mbeti në karrocë për të jetën. Ky atentat pati jehon të madhe në tërë territorin e Kosovës. Na zakonisht me shumë pjesë ka dy pjesëtorë në Sulëm, në stacion. Mediat sërbe delshin, policia me komunikata që kanë marrë pjesë për mi 20 persona në Sulëm. Organizimin e gjitha punëve, jo veç nivel të lapit, edhe nivel rajoneve tjera, e ka bë Zahiri bashkë me Hakifin. Në momentin kur na tjertë, pjestar tjertë, nuk kemi ditur se ku është Zahiri, Hakifi e ka diti vetë minjiri, në lap, në gëllak, që ka ditë vendodhe në Zahiri të ka qenë Hakifi. Gjdo gjallë që ka qenë interes për organizimin atëhershëm, ne ka përcjellë në përmes Hakif Zeynullahut, i cili ka qenë pa dyshim krahu i djathtë i tij nëse mund ta quaj ashtu. Zahirin e njihen nga gjitha regionet sepse kombet i shkelte sin Prizren, sin Qelan, sin Mitrovic, njësaj. Që lidhet dhe komunikimi Zahiri gjithmonë ka qenë një drejt për drejt me Luanin, Luana Radinajn dhe me shkëpëzenin tonë.
Zairi ishte në rajonin tanë, gjatë asaj nata i ka vazhdu rrugën në Junik të Edmond Hoxha dhe në rejtë keqe të këplaku që e qunim në atë ko. Rrugtimi i Edit në vitet 92-96 ishte shumë i shpesht Shqipëri-Kosovë. Shto që shtëpin që e keshim në Durrës dhe në Junik u bo pik transite për grumbullimin e materialeve dhe të personaliteteve. Edmondin e kom pas, e kom njoft më herët, sepse më ka kriju kushte lidet e mija që kom pasur me familjen e tyre, veçanërisht me Gjavitin, dhe kontaktet i kemi pas mbajtur në Shqipëri. Përveç që angazhimit të ti cilin ma ka treguar me Zairin dhe njohjes e ti me te, ai ka luajtur një rol të veçantë në transportimin e mjeteve nga Shqipëria në Kosovë. Edmond Hoxhën e kam takuar një herë në Shqipëri, bashkë me vllajën e tij Gjavitin, me Jashar Saliun, Bardhul Mamutin dhe disa shokë të tjerë që kemi qëlluar aty. Edmondi ishte djalë i ri dhe shumë i shkallë, shumë korpulent dhe shumë i përkushtuar që të futet në luftë. Andër e ka pas të regjistroj Akademinë Shtarake, po përgatitëm të ke për Akademinë Shtarake. Në kohën kur Miloševiqi solli në mënyrë strategjike serbët e krainës për rikolonizimin e Kosovës, në Kosovën e pas luftës së dytë botërore, pushteti serb në vazhdimsi ushtronte dhunë dhe terror ndaj shqiptarëve. Në vitet e 80-ta, dhuna dhe presionet u bën të padurueshme. Purgosjet politike, diskriminimi, vrasjet dhe përndjekja e atyre që kërkonin të drejtat njerëzore sa vinin e shtoheshin. Të përballur me këtë terror, në vitin 81 studentët organizuan protesta gjithpopullore kundër regjimit. Edhe këtyre protestave, regjimi ju kundërpërgjigj me dhunë të paparë. Vrasjet, burgosjet politike, terrori regjimit serb, ushtuan edhe më shumë, por edhe bindja e shqiptarve për organizim më serioz për t'ju kundërvën pushtetit. Në vitin 89, populli sërish u ngrit në protesta masive, por reagimi i regjimit ishte edhe më i egër. Të rinjë shqiptarë të rritur në ambient ku në vend të përrallave fëmijërore dëgjonin tregime vuajtjesh, burgosjesh e vrasjesh të shqiptarëve, por edhe histori kreshnikësh e të rimës shqiptarë, tashmë e kishin të qartë se ky regjim nuk ka të ndalur pa u përgjigj me të njëjtën mënyrë. Si të gjithë të rinjë shqiptarë, këto ngjarje dhe zhvillime i varenin edhe Zahir Pajaziti, Hakif Zeynullahu dhe Edmond Hoxha. Zahir Pajaziti u lind në një familje bujare në fshatin Turiqic të Llapit në 1 nëntor të vitit 1962. Ishte fëmiu i pestë i prindërve Qerim Pajaziti dhe Fatime Pajaziti. Zahiri është rritë në odat e traditës shqiptare, ku pikrisht aty fillon edukimi i tij patriotik dhe atë dashuria për vendin e vetë. Zahiri, që në fëmijëri u rrit me frymat zetare nga baba i tij. Shkollën fillore kreu në fshatin e tij, kurse të mesmen, shkollën e policisë, e regjistroi në vitin 1976 në Vushtri, ku mbaroi 2 vite. Nga aty e përjashtuan për shkak të përcaktimit të tij kombëtar. Pasi që kreu shkollën e mesme në Orlan, Zahiri në vitin 1989 fillon ndjekjen e mësimeve në Fakultetin Filologjik të Universitetit të Prishtinës, drejtimin e gjuhës angleze.
po në këtë vit a i vijon shërbimin ushtarak për 12 muaj dhe në vitin 1985 e vazhdonat edhe për 3 muaj në Beograd. Hakif Zeynullahu lind më 22 qershor të vitit 1962 në fshatin Ladovc të Podujevës. Shkollën fillore krejon në Ladovc, ndërsa shkollën e mesme në Podujev. U regjistrua në Fakultetin e Shkencave Natyrore Matematikore në Universitetin e Prishtinës. Në portretin e Hakif Zeynullahut mund të dalosh fare lehtësisht se i ka diçka të përbashkët me Zahir Pajazitin. Normalisht, ata janë një pedaj. Nga sytë e Hakif Zeynullahut burojnë mirësia dhe qetësia që të bën të ndjehesh gjithnjë i sigurt, edhe nëse ati do t'i duhej të sakrifikoj jetën e ti. Edmond Hoxha u lind më 10 tetor të vitit 1975 në Junik, nga baba Hysniu dhe nëna Nuria. Si vla pas 7 motrave, ishte gëzim shumë i madh, për lindjen e tij u gëzu edhe farefisi edhe çdo kush. Në vitin 1994 u bë student në Fakultetin Juridik në Universitetin e Prishtinës, fjalë pak, por i vendosur. Fillim viteve 90-ta ishte paraqit nevoja e organizimeve të mirë fillta për rezistencë të armatosën në Kosovë. Si rrjedhoje kësaj edhe ne si grup shokës, në vitin 1992, formuam njësit. Po ishte një takim thuja që mund të them ishte vendimtar për të ardhmen tonë të përbashkët në organizimin tonë të shtrisë shqiptare të Kosovës. Pas takimit e vorrezat të Dragodonit, Zahiri na informoi se tani jemi lidhë me grupin e Drenicës, që dishëm që ishte një grup që vepron të Drenicë, dhe të premten e kishte lënë një kontakt me grupin e Drenicës, që në atë grup mori pjesë Recep Selimi, Zeladin Goshi, Sokol Bashota, edhe Najt Hasani. Tani kontakti me Najtin dhe me shtabin e përgjithshëm ka kriju një mundësi që të krijoj në atë kohë kriju edhe shtabi operativ, pjesët e cilit është ka qenë edhe Zahiri. Prurjet nga Lapi normalisht kanë qenë shumë domethënëse për ne, dhe vërtet sa më shpejt aq më mirë ka qenë për ne, për shkak se ne vepronim në Prishtinë. Në atë kohë kemë bësiduar me Najitin që në bashkangjitet njën nga shokët tonë me Anën Ismet, pa e ditur Anën konkretet ti, kontakti parë në takimin e pasos me Ismetin, këtë razaj për Azitin, ka qenë shumë i veçantë. S'kemi mujtë mi u shmonë nga s'një herë, edhe ga dëshmëriz që ndërimi ti karakterit shumë tipik Zahirit, dhe ga dëshmëriz ti të theksuar për të qenë ne të fokusuam më shumë në veprim se sa në ato që ka e rrëthojnë në veprim, përgatitjet apo rrëthana tjera. Unë i përashtruva programet tona që i kishim, të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe organizimin e tyre dhe pajtimin me formën e organizimit në ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe ky u pajtu që me angazhimin e vetë dhe me njerëzit që ai mund t'i përfaqësonte dhe kishte në përfaqësi, vaj të organizoj nën ushtrinë qlindrore të Kosovës, tash e të mas ta kemi një komandë, një shtab operativ dhe një veprim të vendimtar për të gjithë në nivel të Kosovës. Erdhëm në përfundim që kjo është pikërisht ajo organizata ushtarake e cila neve si një set i përgatitur për veprime specialistike ushtarake na përgjigjej plotësisht. Më 2 gusht 1996, Zahiri, komandant i shtabit operativ të UÇK-s zona operative Lapit, organizoi sulmet në stacionet e policisë sërbe në Podujev, Lapjas, Labuç, Galab dhe në Prishtinë, në lagjën e Muhaxherve dhe në Kodër të Trimave. Në këtë organizim ishin ndarë në 6 grupe. Për sulmin në Podujev ishin caktuar Zahiri dhe Avni Ajeti Sokoli. Një prej aksioneve që muna me cikë që ishte ma do shta ma i mirë edhe që zdo të arrej kur, do më thonë që e kryu me Zahirin
ishte sëlmi i stacionit policisën po të jivë, edhe ai Zahiri më qëndraj mropa, faktikisht se unë e mora detyren për me sulmu me bum, ndërsa Zahiri të më mbulante me armën me automatik. Aksioni që kështë urdhur Zahir Pejazitit kështë pas suksesën 14 komunat vendet. Zahiri ishte vetë organizatori, vetë aksionisti. Hakifi ishte vetë planifikusi dhe vetë organizusi veprimit deri në momentin e realizimit plot. Policet me zënë atë kohë që ishi duke vepruar në lap, vinë për ta marë Zahirin për na kontroluar shtëpit dhe na maltretojnë në maj të vitit 96. Ishte në atë kohë Zahiri ishte me Akifin në Shqipëri, kishin shkuar me detyrat e caktuara. Për Zahirin ishte shumë e rëndë që në emër të tij të maltretohet familja dhe ishte ardhur me qëllimin që këta polic të bëj sulm mbi ta, të azhasoj me çdo kusht. Edhe nuk shkoj larg me shokët e vet, filloj që Cipiripin ta përcjell. Shtabi qendror i UÇK-s hartoi planin që më 27 shtator 1996 të kryhen dy atentate, një në Podgjen, ushtarak të njohur me emrin Shqiponjat. E menduam shumë thellë dhe erdhëm në përfundim që Kosova për të shiruar duhet me një forcë armatosë. Disa djemë nga gjithë rajonet e Kosovës shkuan në ushtrim ushtarak në Shqipëri. Në mesin e tyre ka qenë edhe Zahir Pejazitit. Zahiri ka arë me një grup nga Lapi, po në qënat grup kanë bërë pjesë të gjitha viseve shqiptare, edhe nga Macedonia, po nga gjitha vendet e Kosovës, kanë qenë 52 vetë stërviti ushtarake në grupin e parë në Shqipëri. Zahiri ka qenë pjesë e një grupi që ka marë pjesë në ushtrime të cilat janë majtur në Feken dhe Surel të Tiranës. Po atëherë është vrejtë që në Zahirin dalojnë shumë cilësi. Vendosmeria, besimi dhe dëshira për të korë fitore. Pas përfundimeve të ushtrime ushtarake në Shqipëri, nga aprore tonë, morëm detyra që pas krimit tonë në Kosovë, të formoj bdheqet. Bisedën e parë që bëra me Zahirin, ai me një herë kërkoj nga unë për të më matur mua dhe për të parë se a isha në gjendje të përmboja gjithë fjole që i dhashur rreth asojna dhe sot duhet të bëjmë një aksion. Pregaditjet e aksioneve kryesisht na ka ndihmue Zahiri shumë, për arsye që ka pas një ri më të mëdha për strategjit ushtarake. Në vitin 1994, Zahiri doli në prit të liqeni i Batllavës që t'i bëj atentat Sredoje Radovićit të ashtu quajturit Cipiripi nga torturat e të cilit ishin në hall i tërë rajoni i Lapit dhe Gollapit. Në këtë rast dështoi pushka, fisheku, e jo dora e syri i Zahirit. Pe gjithë punve që jenë kryu në atë kohë, aksionet cilat jenë marë, gjithëherë konsultimet i kemi bo në nodën e bacës Sabit. Këtë grupi Lapit asë njësë nuk ka ndodhë që sështarë në shpiteme. Se në gjdo aksion, vishën aty, e kryshën aksionin, vishën në ladosën, vishën në shpiton, edhe rrishën e bëshën lafë gotej me gjithë. Gjithëherë fjallën kryesore ka pasë Zahiri për
caqet e sulmeve të mundshme të okupatorit sërb. Gjithçka që është planifikuar, është planifikuar në një shtëpi. Në një shtëpi që për neve në atë kohë ka qenë shtëpi shtab. Dhe kjo ishte shtëpia e Hakim Zeinullahut. Gjithçka planifikohej aty. Gjithçka nisej nga aty dhe gjithçka përfundon aty. Shtëpia e Sabit Zeinullahut, babaj të Hakifit, që nga vitin 1988 ishte bazë ushtarake ku strehuan luftëtarët e qetës së Llapit. Një ditë të nxjerë son prej sonve na e thëmë son në mullarë kështu, me hrabë edhe të mushkoshat kur ra një automat, ne i thëmë automat, pushka automatike edhe disa bomë ra në tokë. I mora, im shefa dhe bëjë gjotu të apetyle, im shefa edhe kur erë në këshëm Hakifi ka dhova që të gjithë, tha më sprek të aty, pa thash më sprek të tëra onë të pasi mush, thash me atë sajnë, ku me morë në sonë. Pas daljes tonë në legalitet edhe pas daljes tonë jashtë vendit, Zahiri u marrë me njerës cilët kanë qenë ilegal në Kosovë me Hakifin për shtrejimin e tyne në përmes shokve. Veprimtarie e Zahir Pajazitit është shumë planëshe, përpos veprimtaris ilegale, a ishte antari partiz parlamentare të Kosovës, antari këshilit për të drejtat e njerëjut në Besian, kryetari në këshilit komunal për financim, antari aksionit për pajtimin e gjaqeve, gjithashtu merrej me manifestime dhe aktivitete të shumta kulturore dhe sportive. Zahiri ishte edhe humanist. Më kujtohet një rast, një turnir, kur ishte ideja e tij që të organizohet, për arsye se një nxënës e shkollës së mesme vonte nga një smundje rënd. Kështu që është organizuar ai turnir dhe të gjitha thyrat që janë krijuar nga ai turnir janë dedikuar për vajzën, për shërimin e saj. Unë kam parë të Zahiri njeriun jo vetëm të ideve politike, por njeriun të konceptet një lufte qirimtare, strategun e një lufte qirimtare, i cili tër vetën e ti, tër personalitetin e ti, dhe tër rrethën cilin vepronte, do t'ja kushtonte këti konceptit luftës qirimtare. Zahir Bajaziti ishte shumë i përkushtuar që të ndroj taktika, që të ndroj metoda dhe që të futemi në një form të re të rezistencës, në rezistencë armatosor, dhe ka kërkuar që mundësisht t'i afrojmë do një pajisje. A i kishte bo dy prioritetet veta të skajshme nga cilat asë njëherë nuk së brabës. E pora ishte të legjitimoj vetë vetën dhe kolegët e ti para rinis, para njerëzve tarshëm që po kryon në rrugë për me pru lirinë. Dhe prioriteti i dytë është goditja e armikun me cilën të formë kohë që e letësan rrugën për me problemin. Filluan disa aksionet kryen, normalisht unë në moshën që e kisha isha pak i ri edhe ishte një përgjësi bukur e madhe dhe për mua, Zahiri i morë përgjësit edhe para prindit tem, më thonë që po e citoj që i tha, në qëfë se para unë në burg, avni dhe s'ka me rohe dhe pa vrone, kësë ka më rohe. Në periferit të qytetit të Përdjevës, në atakue në Zahir Pajazitin, në pyet e aje i gatshëm që të veprojmë për këtë qështje, në me gjithë qefë e pranovat për të bashkëpunim, më adhërej një në revollet tipit kalt, 25, edhe më tha për hajtë qoftë. Në mesin e vitit 1993 dhe fillimet e vitit 1994 në Kosovë ndodhin zhvillime të një rëndësie të veçantë.
janë fillesat e strukturave ushtarake dhe të krijimit të ushtrisë lojtare të Kosovës. Gjatë shumë takimeve që kemi pas me komandantin Zahirin, shpesh jemi konsultue edhe për shtrirje të nisive guerile nivel të Kosovës. Ne lëvizja ilegale e kohës ne kishim krijuar disa grupe të mashtu të armatosura, kurse në mbledhjen e katërt përgjithshme e cila është mbajtur në fund të Korrikut të vitit 1993, ne kemi marrë vendim që ti bashkojmë të gjitha grupet armatosura që kishim gjithan dhe Kosovës dhe ti rekemi organizimit ushtarak në mënyrë që të fillojmë në formë të re të rezistencës dhe të nxitim luftën shlirëmtare. Ne kemë arrit me Alin, Ali Ahmetin, që ta bëjmë kontaktin e parë në Kosovë, në përmes Najit Hasanit, ku Najiti është një me nëfkën Abazi, duke pas dhe mojnë kontaktin me Alin, a e ka marrë edhe nëfkën Abazi, kurse Zahiri ka marrë nëfkën time, Ismeti, dhe jenë të takuat e vërrezat në Prishtinë. Ishte ditë shtunë kur nga Zvicra më thiri Ismet Abdullahu dhe me porositi që të thiri Zahiri të bisedoj me të dhe delë të vorezat e Dragodonit të takuhet me një person me pseudonimin Abazi. Unë i thashtë se të morten vjen Zahiri dhe erë Zahiri të morten dhe njoftova dhe dul u takue me Abazi që ma vone këmë kuptu sa ishte Najit Hasani. Në qëshët vareseve në kohën e mbramis, unë shkoj atje, ashtu si që ishim marrë vesh. Dhe në kohën e caktuar, vaj vjen dhe unë nuk e nisha me emër, po e nisha vetëm si Ismet. Është kërkuar që grupi i cili veprante i pavarur dhe në krye të cilit ishte Zahir Pajaziti, ti bashkoj strukturave të atëhershme të ushtrisë shërimtare të Kosovës.